Për shëndetje në zënës të dashur, unë jam mentor hajrizim si më dhënës i gjuhës Shqipe. A ju pëlqen teatri? Sa shpesh e vizitoni teatrin? Nëse nuk e keni vizituar më parë, ju sugjeroj që ta vizitoni, por sot para prakisht duhet të mësoni për teatrin, pastaj shkoni në teater ja vlen. Rezultatet e të nëzënit për orë mësimore janë. Nëson për teatrin. Flet për skenografin, kostumografin dhe koreografin. Sjell të dhëna për teatrot. Fjalet kyç apo qeles, teatr, skenografi, kostumografi, koreografi, apoloni dram dhe për të vazhduar të për të dhen burimin. Që ju duhet ta keni tekstin mësimor, ledzimi letrar 8 në faqe 169. Tani do të mësojmë për fjallën teatër, nga rjedhë kjo fjallë dhe të dhëna të tjera. Fjalla teatr rrjedh nga greqishtja teatron që në gjuhën ton do të thot shohim. Dhe po ashtu, fjala teatr ka një përdorim të hershëm. Letërsia është art i fjales së shkruar, ndërsa teatri është art i fjales së folur. Kur krijimi letrar apo teksti dramaturgjik luhet në sken me interpretimin e aktorëve, kryohet arti teatror. Njarja vendoset në një hapsir të caktuar që quhet sken. Në kohët e hershme, skena ishte në teatrot e hapur, ose në amfiteatrot. Më vonë, ngrihen dërtesa të veçanta për teatrë. Do të mësojmë po ashtu për skenografin. Skenografia është regullimi i të gjitha objekteve në sken, si pas kërkesave të tekstit dramaturgjik dhe synimit të regjisorit. Ndërkaq, skenografi është mjeshtri i skenës, përkatsisht artisti që regulon skenën. Por, qëfar duhet të dim për kostumografin? Me kostumografi, pra kuptojmë veshjen e aktorve. Pra, kostumografia është veshja e aktorve që bëhet në mbështetje të respektimit të hapsirës, të kohës dhe si pas kërkesave të tekstit dramaturgjik. Kostumografi është mjeshtri i kostumeve që përdoren në skenën teatrore. Koreografia, qëfar është? Koreografia ka të bëj me një njarje që shfaqet në teatr nga një grup balerinësh me ose pa muzik. Në kuadrën e kësaj njësi mësimore do të flasim edhe për teatrin kombëtar shqiptar. Teatrot antike monumentale janë ndërtuar në qendrat ilire si në Apoloni, Butrint, Bylis, apo Hekal, Nikoia apo Klos, Orik, Foinika apo Finiq, Sofratik, që është pran Gjirokastrës, Dyraho, Dorës. Ato janë dëshmi e aktiviteteve teatrore gjatë antikitetit. Qfar duhet të dim për Apollonin. Apollonia është një nga qendrat më me zë të kohës. Në shkallët e teatrit zinë vend 7.000 vetë. Në Odeonin e Apollonis zhvilloheshin që në shekullin e dytë para e rësëre shfaqje letraro muzikore. Do të flasim për dramën dhe lëvizjet teatrore. Drama dhe lëvizja teatrore të ne rinisi në shekullin e nëntëm bëdhjetë në, bëdhjet në kohën e lëvizjes së rilindjes komptare shqiptare. Më 1874, Koto Hoxhi organizoi shfatjen e par teatrore mos haroni, shkoni në teatër, sepse aty ka shfaqje të mrekulueshme. Miru pafshim!